Kjo konflikti i parë është që ky, konflikti i dytë është se filani nuk punon fare në komunë Prishtinës. Vlerësimin e tenderit duhet me bë stafi brenda komunës. Komuna ka me ligj është mundet me marrë staf shtesë shumë profesional kur nuk ka njerëz të zhvet brenda. Këto që i përmende edhe tjera janë në hetime, nuk e di a ja vlen mi prit hetimet, nuk e di a ja vlen ju me prit deri kur ta nominoni kandidatin për kryetar të komunës, të supozu që krejt i keni sakta këto. Jo. Ideja është që dëmi që po i bëhet përpos dëmit aktual, qoftë në planin urbanistik, hapësinor, po i krijohet edhe një borxh për të ardhmen e qytetit. Do të thotë, ne po him në obligime me veprime të tilla, me kontrata jo ligjore, po ka me u rëndu buxheti i Prishtinës edhe për vitet pasuse. E vërtet është. Dëm ka bo dhe Vetëvendosja boll, e kena pas një kryetar të keq edhe para Përparim Ramës. Edhe e kemi votu një. Tash, a keni naj emër në kry që është pak ma i mirë se Shpend Ahmeti edhe Përparim Rama, a jo? Kur e ka kry mandatin Shpend Ahmeti, nuk po flas për 2013-2017, kur ka qenë Vetëvendosje, na kemi mendu që s'ka ma të keq se Shpend Ahmeti. A po, a? Po, krejt qytetarët e Prishtinës po thonë që u zhgënjym, se paska çka s'paska. Kështu që unë jam shumë i bindur që Në çma aftësinë. Unë, a bën veç Po ta në fund, veç se jam shumë i bindur që kur e nominoni kryetarin? Lëvizja Vetëvendosje në javët në vazhdim do të Javët. Në javët ose muajt, për shkak se u zgjat që ky procesi i konstituimit të organeve po, janë do vota qendrore, po, në ushtri edhe do Jenis do me pos që të i ruaj. Edhe unë jam shumë i bindur që Lëvizja Vetëvendosje do të përcaktohet për një kandidat i cili ka edhe përvojën profesionale, i cili Pse vi pritni në numërimin, është kandidat për deputet ky që Jo, mirë, po ne mendojmë që është tash në këtë fazë është e rëndësishme për vendin që sa ma shpejt kryen disa punë që janë ma prioritete. Zgjedhjet pritet me qenë tetor ose nëntor, që mendoj që kemi kohën e mjaftueshme. Ogri, e funit. Jo, unë vetë deshta me repliku, unë ku jam ekspert, ku kam ekspertizë një lëmi, e di që në arkitekt i qytetit është një koleg tjetër, më ka ardhur nati pse njëri për Shqipënisë me ardhur, kur unë i di ma mirë Prishtinës se ai. Do më thënë, ka ekspert, edhe ai është Po. Nëse është të punuar, po tham, po nuk e di ma apo të punuar. Jo, unë e di edhe kum po, kum po do postime që pëlqen se jo që diçka edhe Ja renderat i kanë film. Nuk mirë bi bojnë. Kom pa diçka do rendera për këtë fshatin olimpik, kom pa dhe që aty kom pa njerin që në gjërat njerë, do më thënë, nuk ka që s'ka.